Të djelen ekskluzivitet pas ekskluziviteti në Priven e Radhës, Arbenita dhe Fero drejt ndarjes së rrugve. Detajet e asaj që ndodhi mëngjesin e së martës mes dyshës e zanafila e problemit. Çka po na mbajnë të fshehtë VIP-at shqiptar? Për herë të parë 25 pyetje me Janinën. Të pathënat e një prej yjeve në ngjitje të skenës muzikore shqiptare. I'm a little baby inside Kanyer, and I like keeping it top. Genti nga Gjermania në Kosovë për projekte. Çka ndodhi që nuk flet më me Noizin? O paska fjalla krejt ndryshe para se më nisun e atëre. 60 sekundat shumëzohen me dy këtë javë. Mos e humbis një asesi takimin tonë të përbashkët të djelen nga ora 21:40, ku tjetër pos në Klan Kosova e me këtjetër pos Libertas Pahiun.